një fotove të shkri, punas, do mos nga one komtarës Kosovës. Shoshnia, shoshnia e këtë eksiston, po pak me një armanjë në ndeshjes, me dollë me një foto, me një lojtori cili shënoj hetrik, është pak irritus. Kibre, mirë bërë, nëse e keni shok, nëse e keni shok, një rival. Unë e luj me ty futbol. Hitë situatën kur ke qenë. Valoj, nuk unë jemi edhe në termin me mujtë, se zdalë fotografi një gjyshore, bila zume të pohesh. Hitë situatën kur ke qenë të Zheleznishari, sfida me Sarajevën. Ti ke pas shumë bashkëlojtarë shoka, po. Edhe në fund ditës ja ke zgjo dorën, sot ka qenë ajë maj mirë. Ose ajta ka zgjo ty dorën që sot ke qenë maj mirë. Po, masterës, po, që ka ka rëndësi një foto ma shumë a ma pak? Vec të pikoma. Si pas situatës, kjo e bjenë që unë e ty të pranoj që jetë sot maj mirë, po unë nuk të pranoj publikisht. Dhe më thonë, këtu ka problemet komunikimit. Po, vetëm është që jetë dhe në dorën një shokët, një kolikët. Po, jepja dorën e kape për qofe, po. Skone, ujë me ture loxhe. Drejtori, me ture loxhe. Okej, na e dim që, du më thonë, Hallan për momentin është në brati futbolit. Sporti e dënë performansa matët që sot jetë i maj mirë, urime fitore. Urime fitore, po. Jo maj mirë, urime fitore. Drejtori, nëse e kësyrin gjithë shka, me syrin e dhjetës sociale, po. Drejtori, kush i thure e loxhe të tila, se mërë e loxhe pe kuptën, a është thjeshtë e ka potencu, ja ka uru ditën që sëtë ka qenë maj mirë. Se po e merë, se e loxhe, qëfar e loxhe, po? E loxhe është. Qëfar e loxhe? E loxhe është shumë të prune. A qëka është e loxhe, fjolla? Shumë të prune. Shumë këtë e prune. E loxhe është nëse i thurë disa lavë dhe në vazhdimësi, disa vorë dhe shumë gjota. Qa mi thonë e aty ma sh E që a mi thonë ajatë i bashkë? Sinqerisht, po më që ditë. Sinqerisht, që a mi thonë ajatë i bashkë? Se one nuk jam mos të mos talë. A i veç ka mujtë mi dhëtë, a e ki kapelen, ose gjona tjera, po ashtu u këtu. Këta shqeqet që është disponimi i sportista. Në fushën e lojës të ebdojnë, po më smet pa kërkush. A jashtë asaj s'du me të adhondorë. Dritoni pak në thelbe, ka pak diçka pak ma generale. Jo, për një adhondorë, jo, dritoni për tjerëzën. Pas kamerijet e sociali, diçka. Jo, dritoni për tjerëzën. Ja pranoj njëri tjetrit edhe para saj, edhe që të para kamerës, edhe që i komunikum. Dritoni për dhe me thonë që diçka që e bën privatisht mundësh me e bo dhe publikisht. Dori, unë e rjetet sociali, unë e nuk e bo dhe para kamerës, që ka do me thonë ajo, nëse e ke po para kamerës, Alban, është që shqia të tekst, ja po ju, ju vetëm fëtoja. Mësë e kohje, ti pjep kohje që vështë ti ki drejt. U bëndzjeri një pomje tjetër krejtë qësaj. Unë e peja pomje në time, unë e nuk pëta mojë drejtë në tonë. Unë e nështë e kom një 100%, po ti po insiston. Nuk më insiston një 100% se s'ki drejt. Nështë asun s'kom drejt. Unë poja vetëm një kanë tjetër që mu më duke që ditë që sinqeresht. Mirë, se këto jemi për me diskutu mendimet e gjithve. Alban, të dëgjojmë edhe Kastriotin. Po du më ndërlidhë të kjo foto ndikojnë shumë faktur. Forma ju e mire komptores edhe njerë shumë tifos, shumë frustrum për momentin me ju efikasitetin e mirë të komptores, kjo foto ndikojnë edhe më shumë të këta, për mendimin të temë. Gjithashtu e mendoj, edhe pse foto ka dojnë, nuk është që është diçka absurde. Ndo është a i shkrimi më së të kështë e me qenë, apo këtën, i shkonë edhe ma mirë. Arsua se këta janë shukë për fëmi, për tri, apo këpëtën, po ndërsa ato shkrimi ato edhe ndështë a bësqeshja, apo këpëtën, i lenë një tifës ndështë a të pak noqën atë aspektin se mendojnë që nuk ja ka një këti fore për ljojnë, apo këpëtën, do shta dhe unë me ndoj qashtu, po ta lidhin ndërlidhin i kështu në Kosovë, unë me shdredhin jëmë menturin për marrë shkas, jëmë shuk pej 7 vjetë, kur këna njës bashkë me ljojnë futbol në dy korrekt në atë ku. Edhe në momentin kërë më ka mujtë ljojnë shdredha, ose ku mujtë nga Sinapol, e këna thirë njëmë i tjetëri me dojnë kofë, ose diqka Sinapol 5-10 shambu për marrë. Për ndërlidhë të thujza. Por shkam të notit njëmë i tjetërin. Ama e lojë e si ke durë kërë kam po. Po, e gjatë durën për atë ditë që ka si ma i njërë se ajta ka të gjatë. Shka qitë unë në foto, mi thonë bravo me tërë se më ke mytë kërë njëtë. Që dojëm ka e dhamë e dhamë. Edhe në ndërsa, njone për lejtore që ka mas shumë të vlera
gjatë kombëtorës, futbolistave të kombëtorës është Valioni, se kalon kombëtorën në Norvegjisë. Po, se e diskutum, edhe kërë respektin maksimale e kopë, i gjithë. Me lone kalon, por na dujna me por një Valion pak ma ndryshe. Një Valion qiko një bagaj futbolistik, një Valion qiko atomin e fundit për shumë. E ja, e dhone në detaj. Valioni presu shumë atë një Valioni. Se Valioni dhët me nekë në rëqë pas ljujë. Ose dhët me dojnë foto. Jo, jo për foto, se kom, këndeshje kom. Unë i dëgjohat fotërtin, pritë që Albani e ko përfundimin më mirë. Ajta këpër foqë se ti e respekt. Gjithë e lojmë për Albani. Jo, ajtë vazhdo, se ti pëtë.